Unë quhem e Qerem Vlora. Shtesën bej më kanë vënë nga prejardhja ime fort e pasur. U linda në Vlorë në vitin 1885. Babai im, Syria Bej Vlora, ishte një herëzi kushëriri, rivali i respektuar i Ismail Beut dhe kunat i Esat Pash Toptanit. Por unë nga hera nuk jam nisur nga historit personale, por vetëm nga e vërteta. Dua të rëfej për Ismail Qemalin, kushëririn tim, atë që ju e quani sot me të drejtë babai i pavarësisë. Ismail Qemali lindi në 1824 në Vlorë. Pati një fëmijëri të vështirë, sepse i ati ishte shpallur si kundështar i betuar i turqëve. Fëmijërin e kaloi në Selanik, ndërsa studimet e mesme i përfundoi në të famshmin gjimnaz Zosimea të Janinës. Që nga viti 1860 e deri në 1900 punoi si nënpunës i administratës osmane në Janin, Varna, Gallipoli, Beirut dhe arriti të bëj edhe antar i këshillit të shtetit. Modeli i tij ishte Mitat Pasha, me të cilin kishte bashkëpunuar ngusht, njeriu i cili kishte hartuar që në vitin 1876 një kushtetut që synonte ta modernizonte Turqinë e sultanëve, edhe më pas që mbytur mizërisht. Në Varna, ishte martuar me një bulgare të shtresës mesme. Këtë gjë fisyen, por edhe shumë shqiptar nga Paria nuk ja falën kurrë. Kështu ishin kohët atëherë. Në 1900-ën, ai u arratis nga Stambolli, teksa, por sa ishte emëruar guvernator i Libisë. Udhëtimin e parë e bëri në Athinë. Takimet edhe premtimet që u bën mes tij edhe mbretit Jorgo janë bërë shkas që për shumë kohë me radhë ai të konsiderohet në mos si pro-grek, të paktën si shumë dërlëshuar ndaj tyre, madje edhe prej patriotëve më të shquar shqiptar. Prej Athine, Ismail Qemali vazhdoi për në Rom edhe më pas mbriti në Bruxelles, ku bashkëpunoi me gazetën Albania të Faik Konicës, që aso kohë paguaj nga Austro-Hungaria. Shqiptarët nuk lipsen të kërkojnë nishane, rykber. Shqiptarët e vërtet lipsen të kërkojnë të tjera gjëra, të kërkojnë gjuhën e tyre, të kërkojnë të qeverisen nga njerëzit e tyre, të kërkojnë gjyqe të drejta, gjyqe pa djallëzi, pa para. Lipse të kenë ullë të mira, ullë të hekurta, të kenë vëllazëri, të kenë besë të njëri tjetri, të hapin dhenë e papunuar, të lërojnë arat. Është turp për ne të gjendemi si jemi sot. Është turp që ne të presim të fitojmë nga ata që vështrojnë të na humbasin. Të mbijem pas atyre që kërkojnë të na hanë si shkaba kërmën. Lipset të kërkojnë një gjë, shpëtimin e Shqipërisë. Ismail Beu usual për disa vjet të mira në për Europë, gjithnjë në nënkërcënimin e vrasësve të sultanit. Por se në korrik të vitit 1908, me presionin e turqve të rinj, Abdul Hamiti u detyrua të vendos në fuqi kushtetutën e artuar që në vitin 1876 nga Mitat Pasha. Në hartimin e saj, ishte marrë pjesë edhe vet Ismail Qemali. Me hapjen e të parit parlament turk, ky kthehet në Stambol, gjithnjë mosbesues ndaj turqëve të rinj dhe partisë së tyre Bashkim dhe Përparim. Ai u vë në krye të opozitës parlamentare. Në zgjedhjet e para parlamentare u zgjodhën 28 deputet shqiptar, në shumicë nga Paria e vendit dhe disa hoxhallar. Midis deputetëve dalloheshin si patriot të aft Ismail Qemali, deputeti Vlorës, Nexhib Draga, deputeti Shkupit, dhe Shahin Kolonja,
deputet i Korçës. Teksa shqiptarët e Veriut hynë në kryengritje ndaj qeverisë Gjon Turke, në planin ndërkombëtar ndodhi një ngjarje rëndësishme. Italia i shpalli luftë Turqisë për çështjen e zotërimit të Libisë. Ismail Qemali dhe rrethi i tij i ngushtë e kuptoi se kishte ardhur fundi i Turqisë në Ballkan. Gjithë puna ishte se rënimi i saj mos çonte në zhdukjen e Shqipërisë. A i vrapoi bashkë me mikun e tij të afërt Luiq Kurakuqi në malet e Veriut, atje ku prej kohësh malësorët luftonin me ekspeditat ndëshkuese të Gjon Turqëve. U hartua një memorandum me 12 pika që u quajt Libri i Kuq i Greqës, ku shqiptarët i avancuan kërkesat e tyre nga niveli lokal në një nivel gjithë kombëtar. Nga ana tjetër, ai e ndjente se po vinin kohë gjithnjë e më të vështira për Shqipërinë. I shqetësuar nga qëndrimi agresiv i portës së lartë, edhe i bindur se lufta italo-turke do të çonte në një konflikt të përgjithshëm në Ballkan, duke e gllabruar Shqipërinë nga çdo anë, i dërgova nga Nisa, ku po qëndroja, të gjithë qyteteve shqiptare një qarkore, ku i kërkoja nevojën imperative që të ishin gati për çdo gjë që mund të ndodhte. Ajo që pritej ndodhi. Në maj të vitit 1912, shtetet ballkanike i shpallën luftë perandorisë osmane. Trupat e tyre avancuan me një lehtësi të pazakontë në trojet shqiptare. Malazezët edhe serbët pushtuan Veriun. Ktu me heroizëm të pashoq mbahej vetëm kryeqendra, Shkodra. Në jug, grekët bën çfarë të donin me territore që ata i quanin si Vorjo e Pirë. Ismail Qemali e kuptoi. Tashmë duhej ndërmarrë një hap më i madh. Autonomia e ndrojtur brenda Turqisë nuk e shpëtonte më atë dheu. Pavarësia ishte fjala e duhur. E kuptova që për ne kishte mbritur ora që t'i hynim punëve me forcë për shpëtimin tonë. Që në gusht, Austro-Hungaria edhe më pas Italia e kishin ndryshuar mendjen. Tani ishin gati të pranonin një Shqipëri më vete. Në tetor të vitit 1912, Ismail Qemali dhe Luiq Kurakuqi u nisën nga Stambolli dhe u ndalën në Bukuresht, ku kryeministri i atëhershëm rumun, me origjinë nga Ohri, Tace Ionescu, dashamirës i shqiptarëve, u dha një ndihmë të madhe, 50.000 franga. Pas Bukureshtit, delegacioni, i plotësuar edhe me 4 shqiptarë të Rumanisë, u ndal në Vienë. Ktu, ministri i jashtëm, Konti Bertolt, i aprovoi plotësisht planet e Ismail Qemalit për pavarësinë. Madje, vuri në dispozicion edhe një anije që do ta sillte dërgatën e pavarësisë nga Trieste në Durrës. Ndërkohë, patriotët shqiptarë në të gjitha qytetet kryesore ishin porositur që të shpallnin pavarësinë. Në Durrës, misionarët e pavarësisë mbritën në 21 nëntor. Kishin ndërmend ta shpallnin këtu pavarësinë, por u penguan nga të gjitha anët. Më në fund, pas shumë peripecish, mbritën në Vlorë. Në mbrëmjen e 27 nëntorit 1912, në Vlorë u bë një mbledhje në të cilën u vendos që të nesërmen të shpallej pavarësia e Shqipërisë. Përveç disa krerëve të lajmëruar që në gusht nga Syria Bej Vlora, asnjëri nga të tjerët nuk kishin marrë mandatin e vet të nevojshëm për të përfaqësuar në këtë mbledhje popullin edhe vullnetin e tij. Atëherë, u pa e nevojshme që, si përfaqësues në mbledhje, të thirrëshin ata njerëz nga radhët e ikanakëve të mbledhur në Vlorë nga krahina të ndryshme. Dhe kështu, në mbledhjen para pregatitore të mbajtur më 28 nëntor, u tubuan me nxitim 40 burra nga krahina të ndryshme të Shqipërisë. Në ditët që pasuan, erdhën edhe delegatë të tjerë nga jugu dhe lindja e Shqipërisë.
Në Vlorë u vendos po ashtu edhe krijimi i qeverisë së përkohshme me Ismail Qemalin, kryeministër, dhe Dom Nikol Kaçorrin, zëvendës të tij. Unë vetë isha zgjedhur zëvendës kryetar i senatit, apo i pleqësisë me 18 antarë. Isha vetëm 27 vjeç. Qeveria e përkohshme ishte vërtet e përkohshme. Autoriteti i saj shtrihej në një sipërfaqe prej 4000 kilometra shkatror, me një popullsi prej ndoshta 250.000 njerëzish, përfshi edhe të ardhurit nga lufta. Po të shtojmë këtu edhe 30-35.000 ushtarë turq që në ikje sipër kishin vërshuar në këtë trev nga tmerret e luftës, mund të thuhet në versionin më optimist se në muajt e parë qeveria e re ishte ngarkuar me qeverisjen e rreth 300.000 njerëzve, po aq sa të një sanxhaku të madh në ish perandorinë osmane. E parë, Vlora ishte një qendër e çuditshme për një qeveri. Lidhjet me vendin i kishim të pakta. Ndërkombëtarët tregoheshin gjithnjë e më të ftohtë ndaj qeverisë së përkohshme. Grekët kishin bllokuar Vlorën nga deti dhe kishin prerë kabllin që na lidhte me botën. E ka thënë mirë më vonë Mehdi Frashri. Fati i Shqipërisë, që ishte ndarë nga kultura e Europës që prej gati 5 shekujsh, e deshi që atëherë kur kujtuam se Shqipëria mbërriti në bregun e shpëtimit, bashatër nga ignoranca, nga fanatizmi, nga propagandat e huaja, ra në rrebeshin e luftrave vllazërore për prishjen e pavarësisë së vet. Në këto rrethana, në mars të vitit 1913, Ismail Qemali shfrytëzoi një anije të kontit de Montpensier, që aspironte të bëhej mbreti i Shqipërisë, që të udhëtonte për në Europë. Atje ku ende nuk ishin të bindur për fatet e Shqipërisë dhe ku, për hir të ekuilibrave ndërkombëtar, po bëhej gati sopata mbi trupin e saj. Gjatë udhëtimit të tij të gjatë nga Roma në Londër, Ismail Qemali, Isa Bulletini dhe të tjerët mësuan lajme tragjike. Më e para nga të gjitha ishte rënja e Shkodrës dhe dorëzimi i saj malazezve pas një qendrese të gjatë. Për këtë u akuzua botërisht Esad Pasha Toptani. Esadi, ministër në qeverinë e përkohshme të Vlorës, nuk vonoi shumë dhe u largua nga Ismail Beu, duke krijuar një pleqësi të Shqipërisë së mesme, ku vuri veten si kryetar qeverie. Ishte një goditje e fortë për qeverinë e Vlorës, e para, më e rënda. Shqipëria e përsalindur kishte dy qeveri, një në Vlorë e një në Durrës. Kishte troje pa fund të pushtuara nga lakmitarët fqinj dhe një sër territoresh të qeverisura nga dreqje disë kush. Një demonstrat detare në Adriatik dhe kërsenimi i hapur i Austro-Hungarisë bëri që Knjaz Nikola të tërhiqte trupat e tij pas pak kohë. Në Shkodër, deri në shpërthimin e luftës së parë botërore, do të qeverisë një trup ndërkombëtare. Në Londër, po ashtu, Ismail Qemali dhe të tjerët morën vesh cungimin tragjik të Shqipërisë. Kosova, Çamëria, territore në Maqedoni dhe në Malë të Zi, njerëzit që kishin bërë luftën për pavarësinë, do mbeteshin jashtë shtetit të ardhshëm shqiptar. Simpatia që më treguan përgjatë misionit tim ishte i vetmi ngushëllim që ju ofrua zemrës së coptuar të Shqipërisë kur mësuam vendimin e konferencës së Londrës. Më shumë se gjysma e territorit të vendit tim ishte edhe në Serbisë, Malit të Zi edhe Greqisë. Na janë rëmbyer qytetet më të lulëzuar dhe krahinat më prodhuese. Shqipëria u katandis në zonat më të shkreta dhe më shkëmbore. Kështu, i ndodhur sërish në depresion të vazhdueshëm, të errësuar nga e ardhmja e vendit tim, gati sa së ngushëlluam kur dëgjuam se duhej të sakrifikonim për interesat e përgjithshme të Evropës.
kokë ulur por jo i dëshpëruar. U ktheva në Shqipëri, i nxitur vetëm nga ëndra se mbase kushte më të favorshme në të ardhmen do të mund të lejonin që Shqipëria të realizonte aspiratat e saj legjitime. Kjo historie e Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit, që mua më pëlqen ta thras shkurt KNK, nuk është gjë tjetër veç se bindja e Europës se ne shqiptarët ende nuk ishim në gjendje të krijonim një shtet përsëmbari. Shumë herë këtë bindje e kemi ushqyer ne vet, e tregon historia më një herë mbas këtyre ngjarjeve. KNK nisi nga puna në Vlorë në tetor të vitit 1913. Gjashtë antarët e tij të parë ishin Petrovic për Austro-Hungarinë, Leoni për Italinë, Winkel për Gjermaninë, Krajewski për Francën, Lemp për Anglinë dhe Petrajev për Rusinë. Sipas vendimit të konferencës së Londrës, në KNK duhej të kishte edhe një përfaqësues shqiptar. Këtu lindi e çara e pare dukshme mes Ismail Qemalit dhe KNK-s. Pyetja që shtroi ishte, kush do ta vendoste delegatin shqiptar? Qeveria e Vlorës apo ndërkombëtarët? Nëse vendoste Ismail Beu, atëherë automatikisht kjo do të çonte në njohjen de facto të qeverisë nga fuqitë mëdha. Me përjashtim të Austro-Hungarisë dhe Italisë, të tjerët nuk ishin dakord me këtë. Ismail Qemali u mundua të manovroj, madje u shprej gatshëm të marrë sërish në qeverinë e tij Esad Pashën, të ndryshoj kryeqytetin dhe të bëj çdo gjë në bashkëpuni me KNK-n. Pas 5 mbledhjesh të pafrutshme u vendos. Propozimet e paraqitura nga Ismail Qemali diskutohen nga Komisioni i Kontrollit, i cili vendos që të mos merret më me këtë çështje tani për tani. E çara e parë kishte nisur të maisej. Puna e delegatit shqiptar ju imponua Ismail Qemalit nga Petrovici dhe Leoni, të cilët ai deri më atëherë i konsideronte si aleat të shqiptarve. Antar shqiptari KNK-s u vendos Myfit Bey Libohova, kandidaturën e të cilit Ismail Beu e kishte kundështuar me forcë që në fillim. Çështja e Myfit Beut shkaktoi një të ndarë të rrezikshme, madje përfundimtare mes Ismail Qemalit dhe Austro-Hungarisë. Myfiti u pranua antar në 30 tetor, me një herë dha dorëheqjen nga posti i ministrit të jashtëm. Edhe një antar shqiptar që patëm në KNK nuk e kishim të lidhur me qeverinë. Ismail Beu nisi të zhgënjejë gjithnjë më shumë nga aleatët e tij të vjetër. Ndodhi që edhe me rastin e organizimit të gjandarmerisë shqiptare të shfaqishin kontradikta të thella. Mbasi Suedia nuk e pranoi rolin e organizatorit të gjandarmerisë së re shqiptare, këtë punë e mori përsipër Holanda. Puna ishte se nga do të mbarej trupe oficerëve holandez. Ismail Qemali kërkoi ta komandonte vet. KNK-ja, përkundrazi, e la në një lloj vartësie të dyshimt mes komisionit edhe qeverisë së përkohshme, e cila po konsiderohej tashmë njësoj si të gjitha qeverisjet e dyshimta lokale në vend. Shqipëria do të jetë ndarë në 5 rrethe: Vlora, Durrësi, Mirdita, Shkodra dhe Malësia. Tri të parat kanë që tani nga një qeveri, e katërta nuk do të vonoj ta ketë edhe ajo të sajën. Mbetet të krijohet edhe një qeveri tjetër për rrethin e Malësisë. Ismail Beu po e shihte dita ditës më qartë se po e humbiste mbështetjen e Austro-Hungarisë dhe Italisë. Ai bëri një dredhi. Në fillim të nëntorit 1913, ai bëri një takim të gjatë me vetë kundështarin e tij më të rrept, përfaqësuesin francez Krajewski. Sipas dëshmisë së këtij të fundit, do të shohim një tjetër Ismail Bey. Biseda me Ismail Qemalin ishte veçanërisht interesante. Kryetari i qeverisë së përkohshme më la përshtypjen se donte ta ndryshonte krejt politikën që kishte ndjekur deri në atë çast. Ai më tha, do të ishte mosmirënjohje të mohoj roli i dorës së parë i Austrisë në çështjen e krijimit të një shteti shqiptar.
por nga ana tjetër, mirënjohje nuk do të thotë skllavëri. Ne shqiptarët po fillojmë të kuptojmë se ekzistenca jonë kombëtare e do që ne të vendosim marrëdhënie të përzëmërta me fqinjet tanë, por ne po e ndjejmë qartë se Austria dhe Italia janë shumë të interesuara që t'i pengojnë përpjekjet tona në këtë drejtim, me qëllim që të na mbërthejnë pas politikës së tyre e të na mbajnë të nënshtruar. Lajmi i kësaj sjelljeje e armiqësoi direkt Ismail Beun me miqtë vjetër. Në mes të nëntorit, konsulli italian në Florë, De Facendis, madje i kërkoi hapur të jap dorëheqjen në favor të Omer Pash Vrionit, pronari madh tokash. Vendosjen e princ Vitit në krye të Shqipërisë së Re, gjërat u ndërlikuan më tej për Ismail Qemalin, aq më tepër që mes tij dhe KNK-s plasi një zëng tjetër. Këtë herë për administrimin e buxhetit të qeverisë përkohshme dhe për administrimin e tokave të jugut që po lëshoheshin pak nga pak nga trupat greke, ose të paktën kështu thuaj. Listës së çarjeve ju shtuan edhe çështje të tjera. Njëra prej tyre ishte marrja në nëmbrojtje nga KNK-ja e Omer Pash Vrionit, i cili akuzohej nga qeveria e përkohshme se kishte përvetësuar prona shtetërore. Mëtej, lindi një diskutim i ashpër për çështjen e shkollave fillore greqisht në Vlorë. Qeveria kishte vendosur gjuhën shqipe si gjuhë të shkollës. KNK-ja doli kundër, pak nga pak. I ndodhur në ndarën e fortë të punështarve edhe ish aleatve, kryeministri Ismail Qemali po e ndjente veten pa fuqi. Në KNK tashmë merreshin edhe me zënkat banale mes fshatarve, për sherre pronash apo për ndonjë shpull të hedhur kalimthi. Ky komision po merrte gjithnjë e më tepër atributet e një autoriteti shqiptar, që Ismail Qemali ndjehej i zhgënjur në dimrin e vitit 1913, është pak të thuash. Ismail Beu ishte një figurë komplekse. E ka dashur një vend i tërë, por e ka sharë paria e tij. Baba im, Syria Beu, në kujtimet e tij ka shkruar për ta. Në personalitetin e Ismail Qemalit, në sjelljen e tij, kishte seriozitet dhe fisnikëri. Por kërkesat ndaj vetës së tij të detyronte ta nderoje. Tregonte shumë kujdes të kishte nën kontroll dhe të kujtonte secilin. Në çdo situatë, shihej si kryetar dhe mund ta ruante vazhdimisht ekuilibrin. Rrugën e jetës së tij e kaloi me shumë probleme, por nuk tregoi dobësi. Nuk ishte i lumtur, por nuk e tregonte veten të pashpresë dhe të mërzitur. Të ardhurat i shpenzonte në vende të panevojshme. Në këtë periudhë gjithmonë gjendej në vështirësi të tmerrshme, por i pëlqente vetja dhe dashuritë kalimtare. Fuqinë e mendjes e kishte të përkryer, por kishte të metë se kishte aftësi të mashtronte me fjalë. Kur kërkonte të zotëronte situatën, vendoste autoritetin. Bëhej tafmaqar dhe i shkonte fjala. Kundërshtonte, thëriste, por qëndronte larg nga zënkat dhe konfliktet. Nuk e prishte qetësinë nëse nuk ishte i detyruar. Nuk kërkonte të ngatërrohej me fjalë. Ishte i pasur në ndjenjat e tij. Ishte i ditur dhe nuk i shikonte gjërat në mënyrë sipërfaqësore. Rrallë kalonte situata të padëshirueshme. Me asnjë nuk zuri marrëdhënie miqësore. Në marrëdhëniet përballë dy personave gjatë bisedës donte të tregonte epërsinë e tij, dukej se e donte Adeun dhe patriotët. Profesionin e tij, mikun dhe familjen e tij asnjëherë nuk i mendoi më tepër se veten. Mendoi vetëm për veten e tij. Mbase i mat e ka tepruar ca me këto fjalë, por se çuditërisht, afërsisht, kështu mendonin edhe disa prej mendjeve më të shquara të shqiptarëve të kohës, të cilët Ismail Beu nuk i qasi fare, ose që i u larguan vet, fort patriot e fort të njohur, Mitat Frashri, Ibrahim Temo, Shahin Kolonja, Mihal Grameno, Bajo Topulli, Dervish Hima, Fan Noli, të gjithë këta e përçmonin, ose e kishin hal në sy lakun e pavarësisë.
Akuza më e përhapur ishte se Ismail Beu financohej nga Greqia, që prej takimit të parë në Athin në vitin 1900. Më i famshmi dhe më ciniku prej akuzatorve ishte Faik Konica. Ai shkruante në gazetën Albania në vitin 1901. Nuk e ruajnë të gjithë kujtimin e të parve. Disa duan të grabisin are Flori. Ndër këta më i pari është Ismail Qemal Bej Vlora. Nuk ra dakord me Ismail Beun as edhe vet zëvendësi i tij, Dom Nikol Kaçorri. Ky dha dorëheqjen nga posti i zëvendës kryeministit që në mars të vitit 1913, me këtë shkres, dërguar personalisht Ismail Beut. Marlejet ju deklaroj se unë mbas sodit s'jam në gjendje të vazhdoj të jem nën kryetar i kësaj qeverie. Shpresoj se dorëheqja ime do të pranohet. Aq më tepër se zotëria juaj ka thënë se kush të doj mund të jap dorëheqje. Bes me shumë deri. Kur ndodhi komploti i Beqir Grebenes, unë nuk ndodhesha në Vlorë. Isha nisur bashkë me dërgatën shqiptare për të takuar Princ Hëvidin. Beqir Grebeneja ishte një oficer turk me origjinë shqiptare, fort i fanatizuar. Ai kishte lindur në Greqinë sotme në Grebene më 1881. Andartët grek i kishin vrarë vëllan, dy motrat, edhe xhaxhan, edhe i kishin djegur shtëpin. Ishte nga ata ushtarak turq që nuk pranuan urdhrin për dorëzimin e Janinës. Ai ishte i njohur për diplomacinë e fuqive të mëdha. Meqë në shkodër komplotistëve nuk ju eci, atëherë nga fundi nëntorit shkuan në Durrës te Esat Pasha, ku qëndruan disa ditë. Nga Durrësi Beqiri mbriti në Vlorë, ku u takua me Ismail Qemalin. Beqiri i parashtroi idenë e një aleance sekrete mes Turqisë dhe Bullgarisë. Sipas këtij plani, disa grupe luftëtarësh shqiptar, të besuar dhe të sprovuar, do të ndiznin një lëvizje kryengritëse në Maqedoni. Qëllimi ishte që t'i ktheheshin Shqipërisë, Kosova dhe Çamëria dhe Bullgarisë tokat në Maqedoni. Ismail Qemali dhe qeveria e përkohshme duhej të lejonin që në territorin shqiptar të kalonin armët dhe municionet për të realizuar këtë kryengritje. Nuk dihet nëse Ismail Qemali ishte dakord me këtë plan. Dihet vetëm me siguri se komplotistët e Grebenes në Vlorë vepruan për disa kohë si në shtëpinë e tyre. Për ekzistencën e komplotit mësuan për herë të parë nga Mufid Bey Libohova. Ai na njoftoi se lëvizja për një princ musliman nuk ishte thjesht një fantazi, por një gjë që po ndodhte vërtet. Sipas Mufidit, Beqir Aga ishte në lidhje me Ismail Qemalin, kryetarin e qeverisë së përkohshme. Unë fola me Ismail Beu. Në fillim ai i bëri bisht pyetjes nëse e kishte takuar Beqirin apo jo. Më pas u mundua t'ia hidhte të gjithë fajin e Sad Toptanit. Në mbrëmjen e 6 janarit 1914, anija austriake Meran, e nisur nga Stambolli, ankoroi në Vlorë. Holandezët, De Veer dhe Thompson, të sinjalizuar që më parë, kontrolluan anijen. Në barkun e saj, gjendeshin 376 pasagjerë, të gjithë meshkuj të rritur. Holandezët dyshuan fillimisht tek pasaportat, 6 prej të cilave ishin lëshuar në të njëjtën datë, disa ditë më parë. Dyshimet u bën më të forta kur njërit prej pasagjerëve, të maskuar si tregtar, ju gjet një listë me 202 emra luftëtarësh. Në anije, njerëzve të dyshimt, të gjithë në shtetas turq me origjinë shqiptare, ju gjetën edhe shumë më të mëdha në Flori edhe ndezës Dinamiti.
të marrë një hersh në pyetje, ata pranuan se ishin ushtarak të maskuar dhe se kishin ardhur në Shqipëri për të organizuar një lëvizje ilegale që kishte si synim të vendoste në fronin shqiptar Izet Pashën, ministrin turk të luftës, edhe ky me origjinë shqiptare. Dy ditë më vonë u arrestua teksa vinte nga Brindisi Peqir Grebeneja. Këti ju gjetën materiale kompromentuese duke përfshirë edhe një kod të fshehtë me të cilin merrej vesh me Stambollin. Në Vlorë u vendos shtetërrëthimi dhe vazhduan arrestimet. Mes të arrestuarve ishte edhe i famshmi Qerqis Topulli. Italianët spuluan edhe një dokument që Grebeneja kishte nisur nga Brindisi në Stambol, ku implikonte vet Ismail Qemalin. Shqipëria është dakord me planet tona, por është e nevojshme që Izet Pasha të ketë një takim me Ismail Qemal Beun diku në Europë. Çështja është jashtëzakonisht delikate dhe duhet të bëhet në fshehtësi të madhe. Bëni përgatitjet e nevojshme për këtë takim dhe më bëni me dije brenda një jave kur dhe ku ky takim do të zhvillohet. Në hetuesi, Peqiri, më në fund, i pranoi qëllimet e tij komplotiste. Kur e pyetën se si do t'i kalonte armët e shumta në Vlorë, ai u përgjigj thjesht: "Pyesni Ismail Qemalin." Këto ngjarje i vun kapakun marrëdhënieve edhe ashtu të acaruara të Europës me Ismail Qemalin. Më 22 janar, ai dha dorëheqjen që u fiksua në një protokoll të KNK-s. Sot më 22 janar 1914, Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit u mlodh në praninë të shkëlqesisë së tij Ismail Beut, kryetari i qeverisë së përkohshme, i bindur se mjeti i vetëm për t'i dhënë fund anarkisë dhe çrregullimit në vend është të ngrihet një qeveri e vetme për të gjithë Shqipërinë, dhe se në rrethanat e tanishme ky qëllim mund të arrihet vetëm nëse ai u dorëzon pushtetin përfaqësuesve të fuqive të mëdha dhe anëtarëve të Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit. Ka përsëritur kërkesën që ja kishte paraqitur edhe më parë në prezencë të ministrave, që Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit marr detyrën dhe të pranoj pushtetin në duart e tij. Komisioni i Kontrollit, duke i shmuar ndjenjët e larta patriotike të shkëlqesisë së tij Ismail Qemal Beut, që e bën të marr këto masa, pranoi delegimin e fuqisë nga ana e qeverisë së tij dhe, i ngarkuar për këtë nga fuqitë e mëdha, mori përsipër administrimin e Shqipërisë në emër të qeverive të cilat përfaqëson. Ndërkohë, në Vlorë vazhdonte gjyqi ndaj komplotistëve. Kryetari i gjyqit ishte Dever, ndërsa sekretar një shqiptar nga Ziqishti, Kost Çekrezi. Ky më vonë do të bëhej një aktivist i njohur i kolonisë së fortë shqiptare në Amerikë. Gjatë gjyqit, që përbënte një nga ngjarjet më të bujshme të atyre ditëve, u zbulua se misioni i vërtet i majorit turk ishte për ta kthyer territorin shqiptar në një bazë të operacioneve armisore kundër Greqisë. Objekti i komplotit ishte për nxitjen e një lëvizje kryengritëse me musliman fanatik të Maqedonisë Jugore kundër autoriteteve greke, me shpresën se mund të rikthenin provincat e tyre të humbura. Plani ishte bërë për të thirrur forcat luftarake nga Konstantinopolja nën komandën e Izet Pashës, ish-ministri turk i luftës. Sigurisht që Izet Pasha dhe Stambolli zyrtar i mohuan të gjitha lidhjet me këtë komplot. Esad Pashtoptani u mundua t'i anvesh Ismail Qemalit të gjithë përgjegjësinë, pa të thënë ai në një intervistë dhënë La Stampës. Do të doja të dija, a besoni se Beqiri do të dënohet me vdekje? Çështja Beqir ka të bëjë me përgatitjen e një veprimi ushtarak, ku Beqiri nuk ishte vetëse një ithtar. Kreu është Ismail Qemali. Do t'ishte një padrejtësi dënimi i Beqirit, pra i ushtarit, pa dënuar Qemalin komandantin. Pra ju besoni... Unë besoj se Ismailin e detyruan të ikë për t'i shpëtuar arestimit. Prej muajsh ja kisha bërë me dije Komisionit të Kontrollit që të ruaj nga Ismail Qemali. Në shkurt të vitit 1914, gjyqi vendosi dënime të ashpra. Peqir Grebeneja u dënua me varje në litar.
12 oficer turq me origjinë shqiptare u dënuan me 15 vjet burg. Të tjerë u dënuan me dënime më të lehta. Shumë ushtarë shqiptar u liruan në vend dhe u kthyen në shtëpitë e tyre. Të gjithë komplotistët kryesor u izoluan në Shkodër, por asnjëri prej tyre nuk e vuajti gjatë dënimin. Ishte vetë princ Vidi që i fali. Më vonë, ka mësuar se Beqir Grebeneja ishte vrarë diku në luft me rusët, pak kohë pasi iku nga Shqipëria në dhjetor të vitit 1914. Ismail Beu, pas dorëheqjes, shkoi në fillim në Itali, e më pas në Nisë, ku jetonte e shoqja dhe i biri. Por para se të ikte, e takova, duke shumë i vrarë dhe duke buzëqeshur trishtueshëm, më tha: "Si duket, ti me pesimizmin tënd, ke qenë i vetmi që i ke parashikuar drejt dhe qartë ngjarjet. Është shumë e vështirë, edhe kur e ke vullnetin e mirë, që të bësh diçka të mirë në vendin tonë." Ishin fjalët e një burri të lënduar thellë dhe të zhgënjur keqas. Vetëm pas 4 muajsh, ai u shfaq sërish në Shqipëri. Këtë herë, ishte ftuar nga princ Vidi, bashkë me krerë të tjerë, për të gjetur një zgjidhje për situatën absurde që nisi pas kryengritjes së Shqipërisë së mesme. Mbledhja u bë në Durrës më 11 korik të vitit 1914. Ishte një takim i trishtueshëm i disa njerëzve, të cilët pas shëmbjes së idealeve të tyre e prisnin shpëtimin për ndonjë çudie. Ismail Beu bëri propozimin e çuditshëm që të ndryshohej kushtetuta e Shqipërisë dhe të jepej asaj një formë federale kantonike sipas modelit të Zvicrës, sikur të mos na mjaftonte coptimi ekzistues. Shtetari më me përvojë në Shqipëri kërkonte kështu një decentralizim edhe më të thellë, i cili me siguri do ta përshpejtonte procesin shpërbërës në vend. Për mendimin tim, Ismail Beu ishte plotësisht i vetëdijshëm për këtë rrezik dhe propozimi i bërë duhet parë vetëm si faqe e zemërimit për shkarkimin e tij dhe për t'u treguar të pranishmëve se në krahinën e Vlorës ai e shihte veten ende si Zot dhe ishte i sigurt për pozitën e vet. Me një këngulje jo të zakonshme për moshën, ai vazhdoi më vete aktivitetin e tij patriotik edhe jashtë Shqipërisë. Jetoi disa kohë në Barcelonë dhe në Paris. Këtu hasi sërish në mallkimin e jetës së tij e sa të pa shtoptanin. Dërsa bëhej gati që të shkonte në konferencën e paqes më 1919, i deleguar nga kolonitë e Amerikës, ndeshi befas në kërkesën e Francës për të lënë vendin. Esadi kishte kohë që ishte pritur si triumfator në Paris. Të dy bashkë nuk kishin si të rrinin në një streh, sa do e madhe të ishte kjo. Në janar të vitit 1919, mbriti në Itali, i ftuar nga kryeministri Orlando dhe ministri i jashtëm Sonnino. Më 24 janar të vitit 1919, nuk u ndje mirë. Një nga djemët e tij, e themi, prezent në ato momente, ka rrëfyer më vonë. Një ditë i përgatitëm Ismail Qemalit një konferencë shtypi. Pas buke, Ismail Qemali hyri në salonin ku e pristin gazetarët, që në fjalitë e para të bisedës, i zverdhur dhe duke u lëkundur, nisi të belbëzonte dhe të mos i lidhte fjalët. Kërkoi ta shpinin në banjë. Atje e mbyti shkuma dhe të vjellat. Plaku i pavarësis i mbylli syt më 26 janar në orën 23:30. Ishte 75 vjeç. Vetëm 4 ditë më parë kishte shkruar një letër. "Sot është dita vendimtare për Shqipërinë. Do të ngjallemi apo do të vdesim. Të kisha marrë të holla, do të hidhesha gjera tje për një marrëveshje të plot
me të gjithë atëdhëtarët e Amerikës, por pas marrëveshjes me qeverinë e gjetat nevojshme të vajturit në Rom. Sa ndejmi munda të bëje një marrëveshje me gjithë shqiptarët e Shqipërisë për të vendosur veprimin kombëtar në këtë kohë kaq të rrezikshme dhe të japim fund hartimit të programit. Nga Italia, kam shpresë të nisen prej Shqipërisë së sipërme, të mesme e të poshtme, 3-6 delegatë, të cilët me delegatët e Amerikës të vemi në Paris për t'i propozuar konferencës kërkesat dhe të drejtët e Shqipërisë. Trupi i tij i balsamosur, i shoqëruar nga djemt, etem, qazim dhe qamil, u varos me nderimet më dha në Kanin më 12 shkurt 1990.